Alo. Përshëndetje zoti Fevziu. Përshëndetje. Mirë se erdhët jeni live në transmetimin e UNM në Energy me Arditin dhe me Julkën. Mirë se ju gjeta. Po sa bukur e thua dhe alo zoti i madh. Po, alo, përgjigjës, tani, po, e the bukur, e the bukur. Imagino telebingo, pëse për lërës. Për pos urimit të madhë për këto programet në vazhdimësi që po bënin lidhje me protestat e studentëve. Që i ke cilësuar si më të bukurit në të gjithë karirën të ndë. Pa, diskutim më të bukurit dhe më të veçantët. Më të bukurit dhe më të veçantët. Dhe mund t'ju ashtjegoj dhe arsyem se. Pa, ti të gjithë po. Sepse për herë të parë, mas 22 vitesh, kemi një format ku mikrofoni shkon të ata njerëz që nuk kanë mundësinë të flasin për ditë, që nuk kanë mundësinë të shprehin opinionet e tyre në publik, pra mund të shprehin me njëri tjetrin, po jo në një publik të gjerë, dhe për herë të parë ne kemi pasur mundësi të hapim veshët për të dëgjuar drejt për drejt kërkesat e tyre, që deri më sot i kemi dëgjuar përmes të tretëve, pra përmes përfaqësimit politik, përmes përfaqësimit akademik, përmes përfaqësimeve të tjera. Dhe është era e parë që megjithëse studio është ka qenë nga më të vështira, sepse unë nuk e di kush janë studentët që vinë, nuk e di çfarë reagimesh mund të ketë, çdo gjë është e papritur, transmetimi është live. Jam impresionuar nga sjellja e tyre, e jashtëzakonshme. Ju thash madje dje që nëse unë në vitin 1990 do kisha qenë kaq e artikuluar unë, tas të gjithë Brezim, sa ata Shqipëria sot ne do kisha qenë shumë ndryshe. Kështu që mbas 28 vitesh thua që do jetë shumë ndryshe Shqipëria. Shpresoj shumë që padyshim që do jetë shumë ndryshe me këta. Dgjoj, Blendi, çka ka pasur një ndryshim thelbësor përveç artikulimit të studentëve që po thoje, se ti ke qenë vetë protestues në jo, shdo janë dy protesta krejt ndryshme, nuk kanë të njëjtën, nuk mund t'i vendosësh në të njëjtën vallë. E para do zhvilloheshin kurçin në kontekstin e mungesës absolute të lirisë, dhe ishte një protestë e cila përtej gjithë momenteve të para kishte vetëm një synim, pluralizmin politik dhe arritin 4 ditë. Mos harroni që ishte një protest që pati mbështetjen maksimale të gjithë qytetarëve të Shqipërisë në atë kohë, dhe vetëm në këtë mënyrë u imponua. Kështu që nuk mund t'i krahasosh. Kjo është një lëvizje e cila nisi për kërkesa për të drejtat e studentëve, por natyrisht unë insistoj që nuk është vetëm një lëvizje për thjesht për drejtat, por për gjysmën tarifash apo për kartën e studentit, që në mënyrë absolute të gjitha ju duhen plotësuar, po është edhe një lloj pakënaqësie ndaj mënyrës se si po shkon Shqipëria. Është një lloj pakënaqësie ndaj të ardhmes së tyre vet. Pra do të thotë këta studentë për herë të parë kanë humbur besimin që prindrit mund t'ju ndërtojnë një të ardhmë më të mirë dhe kanë vendosur t'ja imponojnë prindërve po e quajnë një rrugë më të mirë të të ardhmes së tyre. Dhe kjo është gjë shumë e rëndësishme. E dyta që i jep në kontekstin kur zhvillohet i jep një peshë shumë të madhe, është zhvilluar në një moment kur duket se shpresa kishte humbur për pjesën më të madhe të shqiptarëve. Kur shpresa e vetme ishte emigrimi. Këta student nuk ndajen për mua në parti politike. Për ta, një parti apo një tjetër nuk bën një ndryshim të madhë. Për ta, se ikën njëri dhe vend tjetëri nuk bën një ndryshim të madhë. Daj ata mendoj që ndryshimi nuk është tek rotacioni, por ndryshimi është tek imponimi ca regullave të reja të lojës të shoqërisë. Dhe ky besoj që është vetëm fillimi. Ai ka hapur veshët politika, mendon Blendi? Besoj se po, më shumë se sa çdo herë tjetër. Çfarë i mungon kësaj proteste? Nëse i mungon ndonjë gjë. Kësaj proteste unë mendoj që i mungon një lloj që ndoshta mund të jetë avantazhi i saj. Një lloj po quaj leadershipi i cili mund të artikulonte pak më sakt kërkesat. Ka një lloj kakofonie në kërkesat, por unë e kuptoj kjo vjen nga që një pjesë nuk do të përzihet politikisht, një pjesë ka më shumë ambicie politike. Tani këtu kam dëgjuar shumë komente. Radhëtar në protest studentësh mund marrin pjesë studentë që mund të jenë të majtë, të djathtë, të qendrës, që mund të jenë militant apo simpatizant të njërës apo tjetër forcës politike. Studenti ka të drejtë të jetë një qenie politike. Ka voton, ka anësi politike, kjo nuk e zbe protestën. Protesta në fund fare kërkesat e tyre janë politike në fund fare apo jo? Absolutisht politike. Se normalisht ato politike, pa një kërkesë kërkon ndryshim në buxhetin. Pa diskutim. Ka gjë më politike në një vend se sa buxheti. Por kjo nuk duhet të paralizuar me një përkatësi politike. Por nuk ka lidhje fare me përkatësi politike. Ata mund të kenë përkatësi personale politike, por ata nuk kanë mandatim politik nga forcat e tyre për të marrë me agjendën e forcave të tyre. Është qartë. Dhe e dyta, kjo protestë vjen mbasi ka dështuar tentativa e forcave politike që ata mund t'ju përkasin për ta ndryshuar këtë gjë. Pra nuk ja ka arritur as PD-ja, as LSI-ja ti imponojnë buxhetit atë që këta kërkojnë, as PS-ja vetë, kështu që ata kanë vendosur të marrin vetë në dorë, nuk kanë lidhje drejt për drejt me partitë. Ky është dështimi partive që ka shkuar te protesta. Në Mosgaboj sot ti ke ftuar kryeministrin e vendit në studio apo jo? Besoj nëse nuk do kemi ndonjë, shikoj, tani nuk konfirmoj dot asgjë për momentin. Okej. Okay. Për arsye se edhe kjo është pjesë e negociatave dyanshme në kuptimin që një gjë është e sigurt,
unë nuk mund, nuk do kem ballavaqim të kryeministrit me student, okay. Nasi rrethan. Okej. Okay. Edhe nëse se studentët duan ndihmë, përderisa ata për 3 ditë kanë deklaruar që s'kan përfaqësi. Dhe e dyta do mundohet që kryeministri të fokusohet tek kjo çështje me gazetarë që kanë qenë kritik për këtë çështje. Mm-hmm. Pra, nëse do nëse do të jetë. E kuptoj. Nëse do të jetë. Dgjoj, për të kthyer pak në një sferë më pop culture të protestës, a mendon që ka pasur impakt të mirë kjo përdorimi i memeve, tabelave spektakolare? Dua që arsimi në Shqipëri të shkëlqejë koka e Blendi Fevziut. Po, prandaj profili, nga profili yve, po. Ka qenë gjeniale. Pra, është një armë më shumë kjo si komunikim global i studentëve? Kjo ka transformuar stilin e të bërave protestë në Shqipëri. Është një protest modern, është një protest që tregon që është brezi i internetit. Midje jam befasuar se disa nga studentët në pushimin e ditës parë erdhën dhe më thanë, shikova se ti njeh çfarë është politikës, ore i kuptojnë këta komentet tona apo jo. Në një moment e u kuptova që në fakt dhe unë nuk i kuptoja ca nga ato dhe i thash dëgjoj, unë do t'i nxjerrë dhe shpjegojeni se pastë këpillojmë të gjithë. Që ti të flasësh për këta student, ti duhet të hysh në stilin e tyre studentëve, ti duhet të mësohesh si ata mendojnë, duhet kuptosh mënyrën e menduarit tyre, kam frikë se janë dy botë shumë të ndryshme. A duhet bota atyre që drejtojnë, që mendojnë krejt ndryshe nga bota e këtyre studentëve? Blendi, a duhet të dialogojnë studentët me qeverinë? Shikoj. Apo duhet vazhdojnë të prerë sipas teje gjithmonë? Unë nuk e di ta them këtë sepse unë mendoja fillim që mund të çonin një përfaqësi, por përderisa ata janë të vendosur që të mos çojnë përfaqësi, dhe përderisa këtë kanë gjykuar ata, kjo është protesta ime, është protesta tyre. Në mënyrë absolute s'kam se dialogojmë. Kryeministri duhet, nëse unë do t'i sugjeroja një gjë, dhe besoj që kjo duhet ishte gjë më e mirë që duhet bënte ai, është që ai duhet të plotësoj kërkesat e studentëve, këto pikat që janë plotësuar, nëse ka disa që kërkojnë impaktim më të gjatë. Por të paktën të plotësonte kërkesat dhe pastaj të shkojë të dialogojë me ta në çdo universitet dhe në çdo fakultet dek për dek. Në mënyrë që të kuptojë dhe të dëgjojë një Shqipëri ndryshe që deri tani të gjithë kanë shpërfillur. Kini për asysh si nisi. Në ditë në parë njerëzit thoshin, më këta të kafeneve, jelësat që zduan të punojnë, që zduan të shu që i kanë. Brefës në studio, unë jam dridur, kam dëgjuar student që bëjnë dy punë. E kemi ndjekur, kemi ndjekur program, 17 orë për të siguruar të ardhurat, jo vetëm për shkollim në tyre, por edhe për prindrit. Edhe për familjen, po. Vërtet. Edhe për familjet. Tani thoni janë krenaria jonë, pasaj thonë këta janë e ardhja, një gjë është e sigurt, i do apo si do, i paragjikon as i paragjikon, këta janë Shqipëria e nesërme. Këta janë mjekët, këta janë arkitektët, këta janë avokatët. Në mënyrë pa diskutueshme dhe argumentimi i tyre nuk bënte asnjë lloj, nuk kishte asnjë lloj çalimi në momentin që thonin unë nëse punoj nuk do kem mundësi të studioj sa duhet dhe si rrjedhoi nesër nuk do dal një arkitekt ose një mjek aq i mirë sa do duhet isha. Patjetër, është një gjë që duhet të heqim dorë. Ky është një sëmundje e vjetër e gjithë botës, fakt, por ne në Shqipëri kemi më të thellë, duhet të heqim dorë nga paragjykimi. Nuk mund gjykosh ti sot për studentët e sotme me mendsin kur ke qenë vetë student. Është qartë, sigurisht. Po është e pamundur. Mirë, po kjo është një histori breza se ne dhe prindrit na thonë, në kohën tonë bëheshin gjërat. Kjo është një gjë normale, kam përshtypjen do të bëhet. Ky është një respekt maksimal për ta dhe e dyta, vetëm një mesazh nëse do ma lejoni. Patjetër që po. Në këtë vend ku korrupsioni është shumë i thellë, në këtë vend ku as domethënë çdo njerëz shfrytëzon pozicionin e tij për të përfituar diçka, është turp në kuptimin tradicional në Shqipëri. Është turp në kuptimin religjioz, nëse besojnë qoftë edhe një minimalisht në Zot, që të vësh duar në paratë e studentëve, në bursat e studentëve, në të ardhurat minimale të studentëve, siç kanë bërë re ditë. Dhe të japësh nga 200.000 lekë në përmbledhje brezit të senatorëve, po kriminale. Ti kërkosh një student i verbër që mundohet të dalë nga verbëria e tij për të shkolluar, për të punuar me gjithë sakrificat që ai bën. Të shkosh të marrësh vimin për e gjusë për masterin, të marrësh dhe 400.000 lek për provimet shtesë, kjo nuk është normale. A i dekan, a i rektor, që shkoni thot që ministria së më ka siel akoma VKM-n, është kriminale. A i dekan duhet gëdhin të ndere në ministres, dersa ti merte një utëzim për këta sute. Po pse nuk ifton këta dekanët dhe rektorët? Nuk vin. E ke provuar, e ke tentuar? Nuk vjen asë njeri kam frikë për balën e studentë. Jo, vetëm këta, domethënë këta përballë teje do ishte një program shumë ndjekshëm. Jo, unë mund të përballoj, unë nuk mund të përvajsoj studentët. Jo, s'ka nevojë ti përvajsosh ti, se pyetjet janë aty dhe po, por çështja është se unë nuk e njoh faq mirë me detajet, ata e njohin. E kuptoj. E kuptoj. Në këtë rast ti mund dalësh jashtë vëmendjes. Është pjesë e madhe. Ka argumente të tjera, por këtu ka një problem. Okej.
me të padashje ose me qëllim. Pra disa ndoshta që nuk e meritojnë dhe disa që realisht e meritojnë, kur ti e çon në këtë pikë, nuk kem asnjë mundësi të ndjetosh. Edhe në studio keni pa pedagog, cilët kanë qenë kundër ligjit për arsimin, të cilët i kanë adresuar këtë shqetësime muaj mbar. Asë e kemi marrë seriozisht, do të thoni kemi konsideruar një emision që shkon nesër ditë të emisioni tjetër, në fakt ta treguan që kanë pasur drejtë. Qartë, mirë. Blendi Fevziu, të falenderoj shumë për ndërhyrje. Faleminderit ju për ndërhyrje. Suksese, punë të mbar edhe festa të mbara, se jemi në periudhë festash. Faleminderit edhe ju gjithashtu. Ju pafshim. Ishte Blendi Fevziu, lidhje direkte telefonike, bën balancën tash. Ne fiksim o burr se desha me e pyeta do i thosh edhe një herë pusho. Jo, Ramës. Jo, nuk do i thotë se Rama nuk e bove edhe për të thënë pusho. Po zonga, jo, se kuptojmë se kemi frikë nga Blendi në tani. Jo, nuk do e bëj vetëm një herë Rama, po thoj. Ashtu e bëj vetëm. Po se do ky, që ja përton ky. Jo, dëgjoj, do ikim bëjmë pauzë, u lodhëm këtu, po thoj. Do bëjmë pauzë dhe do të shkojmë pak pastaj. Inside my bones, it goes electric.